Ajo është pa diskutim një ndër këngëtaret që do të ngeli përgjithmonë në historinë e muzikës shqiptare. Po flasim për Shyhrete Belulin, këngëtaren e shumë viteve, e cila së fundmi i ka mahnitur të gjithë fansat e saj me paraqitjen komplet natyrale. Në rrjetet sociale po qarkullojnë pamje ku ajo shihet teksa grimohet. Ajo duket kaq bukur dhe aq e ëmbël duke marrë vëmendjen e gjithë fansave të saj. Kujtojmë që Shyhrete Beluli po vazhdon shumë fuqishëm në lançimin e projekteve të reja të cilat po priten me padurim nga fansat e saj. Vlen të theksohet se bukuria e saj natyrale, ku ajo shikohet vetëm me ujë dhe sapun, është mjaft e dukshme, duke i lënë pas të gjitha këngëtaret e moshë të reja që preferojnë më shumë operacionet plastike dhe fryrjet me silikon. Nga ana tjetër, na duhet t'ju kujtojmë se Shyhrete Beluli është mjaft aktive për fansat e saj, duke i mbajtur të informuar në çdo moment. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.